Që një ambasadore të marrë pjesë në një ngjarje që shënon mbylljen e një ambasade të Shteteve të Bashkuara, por kjo sot më është ndryshe. The story of America and Albania is truly unique, and the people make all the difference. Sikurse ju e dini, historia me Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë është unike dhe është kjo gjë që sjell gjithë ndryshimin. We're, I think, very well aware of the difficult circumstances that forced our embassy to close, that forced our people to be separated, and that forced the Albanian people to be isolated. Dhe besoj që të gjithë jemi në dieni për kohrat e vështira që detyruan ambasadën tonë të mbyllej, që i detyruan njerëzit tanë të ndashin dhe gjithashtu që i detyruan popullin shqiptar të izolohej. In fact, this year also marks the 30th anniversary of the reestablishment of U.S.-Albanian diplomatic relations, which we have had celebrated this year by highlighting the pivotal moments of this relationship between our countries. Në fakt, ky vit shënoi dhe 30 vjetorin e rivendosjes së marrëdhënieve diplomatike me Shtetet e Bashkuara dhe Shqipërisë, të cilin ne kemi festuar këtë vit duke vënë në pa momentet kryesore të kësaj marrëdhënieve mes vendeve tona. I think everybody is familiar with the beginning of our relationship, which was really the end of World War I, when the Ottoman Empire was collapsing and the great powers thought about dividing Albania amongst themselves. Besoj që të gjithë jeni në dieni për fillimin e këtyre marrëdhënieve, në kohën që po vinte perandoria otomane dhe kur të gjithë fuqitë mëdha menduan që të mund ta ndarnin Shqipërinë me Zveti. I'm very proud as an American that it was the American president, Woodrow Wilson, who spoke up and said, "No. Albania is a country, it's a nation, it is sovereign, and it should have an independent country." Dhe në fakt si Amerikanë ndihem shumë krenare që ishte presidenti ynë, presidenti Wilson, i cili tha, jo, Shqipëria është një vend, Shqipëria është një kombë dhe meriton të jetë e pavarur, meriton të jetë e lirë. The United States has never wavered from that position. We believe that you are a nation worthy of having your own country, that you are our friend and you are our partner. Shtetet e Bashkuara në fakt nuk kanë në kundër kur nga ajo pozitë. Ne besonim që ju e meritoni të ishit një vend i lirë, të ishit një vend i pavarur sepse jeni miq tan, jeni partnerë tan. And no matter what happens inside or outside Albania, that position will never change. Dhe pavarësisht se çfarë mund të ndodhë brenda apo jashtë Shqipërisë, ky pozicion, kjo pozitë nuk ka për të ndryshuar. After the end of World War II in 1945, an American observer mission had been sent to Tirana to explore the possibility of resuming diplomatic relations that were disrupted by World War II. Pas përfundimit të luftës së 1945, një mision veshguesish amerikan ishte dërguar në Tiranë për të shqyrtuar mundësinë e rifillimit të marrëdhënieve diplomatike që qëndërprerë nga lufta e dytë botërore. But the communist government harassed the members of the mission so severely that they left in November 1946 with no relationship established. Por qeveria komuniste i sulmoi antarët e misionit të aqashpër, saqë ata u larguan në nëntor të vitit 1946 duke mos rivendosur asnjë lidhje. The communist dictatorship also began closing the country and tightening its grip, sealing borders, building hundreds of thousands of useless bunkers against imagined enemies. Diktatura komuniste filloi ta mbyllte vendin dhe të shtrëngonte kontrollin e saj, duke mbyllur kufit dhe duke ndërtuar qindra mijëra bunker të pa nevojshëm për të shmangur pushtimet imagjinare. So this is where this exhibit comes into play. This is where our relationship comes into play. The communists were not satisfied with physically closing the country. They wanted to spiritually close the country. Dhe në fakt ky është edhe thelbi i kësaj ekspozite të sotme. Kjo është arsyeja pse kemi edhe këtë ekspozitë sot. Sepse komunistët nuk ishin thjesht të kënaqur me mbylljen e kombit, por ata gjithashtu dëshironin që ta mbyllin atë fizikisht edhe shpirtërisht. They hunted the people who had worked for the American embassy, who had worked for international organizations, condemned those who knew anything about the outside world and spoke up, persecuted people, put them into concentration camps. I see a lot of young people today. You may not know about this. Learn about it. It's really important. Last month I also went to Spach prison.
And if you haven't been there and you go there, it's unbelievable. But it's part of history and it's really important for you to know about it. Doamna, fakta e që ndodhi ishte që me qindra persona filluan të persekutoheshin. Kjo ndodhi me persona të cilët kishin pasur marrëdhënie me misionin e Shteteve Bashkuara, me organizata ndërkombëtare, me persona të cilët kishin parë se çfarë ishte bota jashtme. Kështu që ata nisën të persekutojnë njerëzit, duke i dërguar ata në kampe për qëndrim. Dhe jam vërtet e kënaqur që të mësojnë se çfarë janë kampet e përqendrimit. Nëse nuk e keni idenë se çfarë janë, përpiquni të edukoheni për to. Vetëm muajin e kaluar pata mund të vizitoja burgun e Spaçit dhe të shihja se çfarë ishin kampet e përqendrimit. So it's a story of persecution and brutality, but it's also a story of resistance and dignity. Është historia e persekutimit dhe brutalitetit, por gjithashtu edhe historia e dinjitetit, edhe I qëndresës. And it's not a dead history, it's still a living history, it's still a living story. And as Ms. Godola has mentioned, she and so many others, I'm sure some of you in the audience, either personally were persecuted, or you have family members who are persecuted. So this is not a fairy tale that belongs in a faraway land. Dhe në fakt është e rëndësishme të theksojmë që kjo nuk është një histori e vdekur, kjo është një histori e gjatë. Edhe sikurse përmendi me të drejtë zonja Godole, por dhe të tjerë. Ndoshta ju mund të jeni persona që jeni ndikuar, që jeni të prekur, keni qenë të persekutuar gjatë asaj periudhe ose mund të keni miq ose të afërm tuaj të kanë vuajtur persekutime të tilla. It's important to remember the terrible things that took place under communism, and it's equally important to remember and honor those brave men and women from all political backgrounds and from all corners of Albania who had the courage to risk their lives, even gave their lives for the freedoms and liberties that all Albanians enjoy today. Dhe prandaj është e rëndësishme që të kujtojmë gjithë ta njerëz, është e rëndësishme që të kujtojmë gjithë merret që këta persona kanë kaluar. Është e rëndësishme që të kujtojmë ato burra dhe gra, burra trima dhe gra trime nga gjitha formacionet politike, nga gjitha anët e Shqipërisë, që patën guximin të rrezikonin jetën, madje ta jepnin ato për liritë dhe drejtat që sot gëzojnë gjithë. So the freedom that we have today, the democracy that we have today, may not be complete, may not be perfect. But what we have today was bought with the blood and tears and heart of so many who gave their lives before us, so many of your ancestors. Dhe në fakt, libertia dhe demokracia që mund të kemi sot, mund të mos jetë e plot, mund të mos jetë e përsosur. Por është e rëndësishme të kuptojmë që ajo është blerë përmes gjakut, përmes fundit, përmes djersës, të gjithë atyre personave që luftuan dhe punuan të para ardhëse tuaj. It's a precious thing and all of us must defend it. Ajo është një gjë e çmuar dhe të gjithë ne duhet ta mbrojmë atë. So I'm very pleased to be here and I'm looking forward to viewing the exhibition today. Thank you very much. Jam vërtet e kënaqur që ndodhem këtu dhe pres me kënaqësi që të mund të shikoj ekspozitën e sotme. Ju falenderoj shumë.